Kam vrapuar Nudo në mesnat, habit Jacqueline Lekatari, gjermanët rinë lakuriq para fëmijëve. Në një emision, ku ka qenë ftuar, Jacqueline ka folur pa komplekse mbi seksin. Juliana Nura ka treguar në festivalin në Finland, veprim në mesnat, ku të gjithë dalin në rrugë në mesnat dhe vrapojnë totalisht të zhveshur. Ajo tregoi se edhe ajo ka marrë pjesë në këtë festival. Këtu ka ndërhyrë Jacqueline Lekatari, e cila ka treguar se si në Gjermani, familjarët rin lakuriq në shtëpitë e tyre. E kupton diferencën, në Finland njerëzit vrapojnë nudo dhe askush nuk thot e përdhunova se ishte nudo. Seksi është çështje kulturore, mënyra se si e përjetojmë. Brazilianët ndryshe, në Kin ndryshe, në ndryshe. Gjermanët lakuriq rin në shtëpi para fëmijëve, para njëri tjetrit. Ne në Shqipëri puthim organet gjenitale të fëmijëve dhe i themi uriç. Kjo në Amerikë quhet pedofili, është shprehur Jacqueline Lekatari.